Të herë po flasim prapë për një nga palët e flamingos, që është ceramika, polis dhe vaks, pra e cila i jep shkëlqim bojës edhe e mbron atë nga rrezet e diellit. Duke qenë se është kohë nxehtë, dielli e rref shumë makinën, mos na prishet boja, përdorim pasë mund ta përdorim direkt me lec, ose nëse kemi makinerinë mund ta përdorim edhe me makineri. Duke qenë se është një set për mbrojtje nga dielli, ju japim një aromë dhurat. Gjithashtu do merrni qumshin e kreskotit, i cili mbron kreskotin nga dielli, dhe mbrojtësen e diellit, po për kreskotin, për pjesën e brendshme të makinës. Dhe gjithë setin do ta merrni për vetëm 990 lekë.